Pëllumbat njihen si shpend i paqes, ndër vite familjet tiranase janë ndalluar për pasionin e tyre për rritjen dhe kujdesin ndaj këtyre shpendve. Ne kemi ardhur në familjen Qefalia në kryeqytet ku pëllumbat jo vetëm që nuk kanë munguar asnjëherë në këtë shtëpi, por madje ata janë të shumtë në numër. Kështu nis një ditë e zakonshme për 78-vjeçarin Faik Qefalia, të cilin pasioni për pëllumbat e ka shoqëruar gjithë jetën. Ai kujdeset për 100 pëllumba, të cilët i mban në terracën e shtëpisë së tij. Po, ishi i vogël, mos 7 vjeç. Ne me vite me vazhdim. Kështu që na pas në Tiranë, kuptoj, gjithë fare fisi kishin pëllumba. Në shtëpinë e tij ka pasur gjithnjë pëllumba, por këta që ka vitet e fundit janë të veçantë. Puma gare. To si origjin, të i ka pas majtë Korça. Ku erdi ushtria franceze në Korçë, punë edhe pëllumba. Edhe korçarët qysh atere i kanë tradit, i mbanë këtë loj pëllumbe. Se ushtria i përdojte për postë. Si që tregon 78-vjeçari, pëllumbat e garës ka nevoj për përkujdesje më specifike. Kanë punë, ushqimi, ilaqe, servitja, pasioni, qefi, për sport, kalen kohën me këto. A shumë rëndësishme që ata të servitën në dodi? Po, është e mirë ajo, servitja. Se kur i hurë për gara, mëse 100 km, 200 km, ata forcohen. Pëllumba që janë stërvitur për disa muaj me radhë tashmë janë në fazën e garës. Ata bëjnë qindra kilometra dhe kthehen sërish në shtëpinë e tyre. Tash i fillum gara, ditën e hanë, në orën 7 ullën e prizëren. Tash i janë 6 gara tjera, vazhdin deri në Beograd të ullën, të jatë për jatë. Për sa ore bën nga prizëreni që u kthyen prapë në shtëpi? Po, dy të parët erdhën për 1 orë 51 minuta. Dhe më thonë, ullën 7 në 8:51 minuta kanë qenë dy të parë kanë qenë në shtëpi. Mirë e kanë bërë, se si mesatare pëllumi e ka 70 km në orë. Faiku ndihet krenar për performancën e pëllumbave të tij gjatë këtyre viteve që ka marrë pjesë në gara. Në Bosnjë, për shembull, 10 doli i pari këtu si garë. 520 km, po, i pari doli këtu me im. Erdi i pari këtu. Unë 7:00 në orën 2-4 minuta ka ardhur me këtu. Por gjatë rrugës së gjatë ka edhe nga ata që nuk mbërrin në shtëpi sërish. Nga në fundit 3, nga 24 qopo nuk erdhën. Është faktor skifteri që i gjunë. Është faktor të plasen nga përtela, nga një dëmtohet. Edhe ka edhe që nuk e gjenë ndërtimin. E humi dhe jenë dhe i themi, kur s'di me gjithë shpintatet e ma mirë të humi se sa abdi. Si që përshkruan 78-vjeçari, momenti më emocionues i këtij sporti me shpend, është kur ata kthehen sërish në shtëpinë e tyre, pasi kanë fluturuar qindra kilometra. Zakonisht ne rrim aty ani kështu vit. Kë drejtim. Ja kë drejtim këtu. Ulet krah tonë, bë dy xhira ose zbon drejt atë ke aparatin. Kujton se këto vite që rrit pëllumbat e shpejtësisë, numri i tyre nuk ka qenë asnjëherë në 100. Celin gjithmonë nga 2? Nga 2 pëllumba apo jo? Nga 2. Edhe një, po dy, e kanë dy vezë bënë. Sa zjatë kjo periuda të qelis? Periuda të qelis zjatë 18 ditë. Ajo e para, dhe kjo e katra për e qëj për qelje. Kurse këto dy e janë për garë. I mbani gjithmonë në të mënyrë? Po, gjithmonë. Dalin paradit në mjes për stërvitje dhe futen bëjnë ushqene, këshurin. Puna e stërvitjes së shpendëve i është përblyer me këto kupa që ka fituar gjatë garave. Po gjatë 23 vjetëve janë 18 copë, rrëth 18 copë. Keni fituar vendet e para? Parë, 2, 3, si mas standarteve. Faik Qefalia tashmë është pensionist, por ndihet mirë që pasionin e tij për shpendët e paqes ja ka trashëguar edhe djalit, i cili ka vazhduar të ruaj traditën e familjes me të njëjtin pasion si babai.